Okay, Faber Soka. Faber Soka, ja. Soka. Ja. Naja, okay. Na, ist da mal. Ich trage am Kuhn an der. Nein, Kretar ist in der Gottes, okay. Pupucha. Zotri soka e mund që nga të regu ma sakë të shpëse për mua të të greve dhe soka me zgjarë. Në bost të vendimit të këshilë drejtus, është vendos që sot të mbohet një dhe 24 oshë në qenë e klinikë në vërgjitarës i borësit kërësore. Dere më tani, si pas vizitën që kemi greve është të respektuar të këtë një gjithë qenë e klinikë në vërgjitarës. Qëllimi i greves janë dy pika, është rritja e pagave, si edhe respektimi i plotë i kontratës kolektive. Si që dhe një kontratën kolektive, kemi në shumë në ministrin, pa dhe është ka qenë sot temë që në u përmusha, e nuk është ka respektuar të gjitha pika që janë para pome, edhe rritja e pagave dhe të të për momentin nuk kemi kur që asë një devizje në këtë drejtim. Êshtë për fol ligji për poga, të rritje, vetë mirë për kur që nuk ka asë një devizje konkrete në këtë drejtim. Për këtë arsye për në vendosë për në bashkë të rritje. A me ndonë që kjo grev ka me rezultu në të mirën e ju, në të që ka me uri pogat? Qëllimi i sindikatës dhe puna, sindikatës e shkjop, pastaj për e qërin dhe për detajt e tjetë, ne jemi të vendosën në qëndrimit e tona, do të vazhdojmë e tutje, me 20 në kemi edhe këshilin drejtimis në nivel të federatas, që do të bëdhë aty do të merën edhe vendimin të rëndësishme nëse dire atër nuk ka diqka në të drejtim. Këshili i federatës do të vendosë prapat edhe në të kjeshëm, si pas gjitha gjasave, atje do të merën edhe vendimin të që do të nalët punë në shtë në krejtë. Nëse kjo greve është nuk rezultan në plëcimin e kërkesës juve, atë cila dhe tjenë masat tjera, do të vazhdo në greva, tani, apo... Një gjë mu i mjë siguru që ne jemi shumë vendose në kërkesat e tona, përstaj për gjitha veprimet e më të tjeshme, do të vendosh shilë drejtusi sindikatës. A është të mbojt, ose a i në duke e avë në ndonjë shërbem, për pës emergjente? Po, për momentin, është ka funksionën qendra emergjente, rastet e gjitha që janë shtrime kujdestaria është do të thonë në nivel të detyrës, po në anë gjitha shërbimet kryen, përveç rasteve ambulanturë dhe rastet të ftohta që i qërim na, në vjen kesë për i qytetarëve që sot nuk mune me i shërby, po këtu e si pasoj e mos përgjithshmëris të qeveris në raport me sektore shëndetësorë. Falënderit shumë. Falënderit ju. Shumë falënderit. Është pak presioni edhe i qytetarëve, po në në kena lehtu, në tonë edhe në vjen kaj që ma i shërë. Jo e që qytetarëve, po edhe i poshtetarëve, si duke se da i kem lejmru edhe në 72 orë se pasaportit ligjor edhe policin që andre numër 4, e cila është përgjithse për teritorin e CPOP-s, e si duke dikush i ka qënë qatë pëllic që në format butët bëjnë një shantazha, në shtatë nërmarë një dhe frim tjetër, po si mas ligjit një kemë paralelu me kohë, gjitha instancat, duke filluar nga Ministrë Shëndetësis, Direktori CPOP-s edhe policia e cilë është përgjithse për teritorin e CPOP-s, gjithësisht stacioni nëmër 4. Në kuptimë procedurali kemi përcu dhe ishtë për në e nëmër 10. Po si duket në është të ndajkosh nga përstetarit është të interesuar në në shkaktuar se në shantaj ose në skandal. Më me tonë edhe që është raportuar dhe në presion në njëre. A mund të ndikun për njëftimi i policis që jo me ndërpër e greva? Absolutisht nuk ndërpër e greva. Greva është 24 orëshe, vendimi është morë këshilë drejtus, është përcaktuar dhe këshilë i greves të cilë e kontrolën dhe unë një këshilë greve, gjithë qka është si mas ligjit, gjithë qka është si mas regullave në bi organizimi sindikal, e cila është e lejushme dhe në kushtet të Republikës të Kosovës. Shkullë edhe të me këllisë dhe në një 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 një
Shërbimet urgjente I kryshin, s'ka janë urgjente, po ndryshin shërbimet tjera ishin ngrevë. Për shka kjo arë këtu, për shka e to anë kute dhe atë tjapë në shërbimet? Jo, unë kom arë në të I kom dërdu dokumentat për më operu të urologu. A mujtë me bune të? Jo. Do më thonë sot s'ka një apas në shërbim? Nuk I kisha për urgjente. Edhe I mirë kuptuava ato në është që ishin grevë edhe nuk tentuava unë me gjithë personin që më këthin zyre me punu përshka këse unë I kuptuaj këta gjona. A të mund të më thonë me kry punë? Po, që të që jam për intenzivë, për shpeta po jenë me kry. Cila është arsia që e një ardhe këtë sëtë? Po, kërë ka posë një probleme, unë o dhe kam në përru shumë mirë, përfaju. Dëtyrrat janë shumë mirë. Po, ta me zbinole këtë teknikë për nëjnë, a mjekë për... Po, a mujtë e gjë me kry punë? Po, na e krejtë. Po, një mërë që bëjmë e cëtë? Po, në unë rekam se dhe ditë në prece. Në më strim, pas taj këta ka bua prece. Në rjo kërgji në vrejt greva. Në vrejt, në të punojnë kresje në rastë kritike. Në shkem vrejt greva, në rjo kërgji, për të tira reportës për tëmë. Mjekut t'jallin në kam pacif. Tani dje ku marrë të zemë, sa marrë të zemë tjetë dhe thëmë. Po, urgjinte të po. Po, ashtë se ishin t'i gëjë, rastë urgjinte. Me punu pëpuneshin, po. Me punu pëpuneshin. Pëpuneshin, po, grepë. Grepë, po, kështë. Për mutat në vicinale, grepë.